Kryeministri shqiptar Edi Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha kanë arritur marrëveshje që nënkupton se opozita do të merr pjesë në zgjedhje. Marrëveshja është arritur pasi Basha ka hequr dorë nga qeveria teknike pa Ramën, ndërsa kryeministri pa pranuar ndryshimin e datës së zgjedhjeve, të cilat është rënë dakord të mbahen më 25 qershor. Marrëveshja po ashtu parashet që qeveristi takoi një zëvendës kryeministër teknik si dhe ministri brendshëm, ministri i arsimit, i shëndetësisë, ministri i mirëqenies sociale dhe rinis, ministri i financave, ministri i drejtësisë si dhe 5 drejtori. Marrëveshja e arritur mes majorancës dhe opozitës është përshëndetur nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Bravo popullit shqiptar për durimin dhe besimin e tyre në forcën e demokracisë. Bravo Ramës dhe Bashës për udhëheqjen e tyre personale dhe guximin në arritjen e kësaj marrëveshje, shkruan ambasadori amerikan Donald Liu, pa harruar edhe urimin për kolegët e Bashkimit Evropian, OSBE-s dhe Washingtonit për mbështetjen e tyre të palëkundur për Shqipërinë. Marrëveshja u përshëndet edhe nga përfaqësuesja e Bashkimit Evropian dhe OSBE-s. Marrëveshja si parapriu një vizite para disa ditëve zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Hoyt Brani.